بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ما يمنع الله تجد مشيش متمشير واسد فرنرم اللهم زوتن كريوسن البطرابة كريوسن الجسكاية مريتورن برتواد روار مرسيت بكيمت مشيرة تي دي صلواتت شوفشن بداشرين تي دي درغوارين تي محمد صلى الله عليه وسلم سيدة مدجيث أطا بسمتار ذا أطا بسمتارش ديكن ذا پاسوين روغن تي ديرن ديتن اكيامتت فارندرم زوتن يتسيلنا منصن شتغول من اكتو تاكيم دن اكتو تبيم كو دردت مشيرة زوتت كو پريتوه چتسي شبرترور كو پرزنتوين ملايكت زوتي نيرزت إبرمن atje ku është ai me emrat e tyre dhe kur çohen në zëthrat nga qielli çohuni se Zoti ua ka fal gjunahet, gjitha të këqijat që keni pas Allahu ua ka kthyn sevape. Qofshim ne të gjithë pjesë e kësaj mirësie të Zotit. Amin. Faktikisht sot do të jetë edhe tema e fundit për këtyre temave të vështira që ne kemi nis faktikisht, që është zjarri i xhenemit. Po faktikisht sot është më interesante tema, sepse ato pjesët e vështira që kanë bënë me xhenemin i kemi mbyll, Zoti na rujt për xhenemin. Dhe sot inshallah taala do të ndalemi pikërisht me veprat apo punët të cilat e shpëtojnë njeriu nga zjarri i xhenemit. Kështu që sot jemi jashtë xhenemit e Zoti na lënë gjithmonë jashtë xhenemit. Me fjalët tona, me veprat tona, me sjelljet tona, as mos e pafshim, as mos e shijofshim, as mos e afrofshim. Amin. Normalisht që ka tema e sotme një, le të themi, një titull të madh profetik. Pejgamberi alayhis salam ka thënë: "Kullukum yadkhulul jannata illa man aba." Jo të gjithë do të futen në xhennet përveç se ati që zdo, përveç se ati që kundërshto. Si pas tia ditit, gjeneti është shumë i kollajshëm dhe shumë i lehtë. Ju të gjithë do të futen në gjenet, ju të gjithë do të ameriton në gjenetin, përveç se ati që nuk donë, ose përveç se ati që kundërshton. Thano pejgamberi Zotit, e kush është ai që zdo, më shku në gjenet? Kush është ai që e kundërshton hyrjen në gjenet? Tha, ky është titulli i këtij mësimi dhe i kësaj teme: men ata'ani dakhala al-janna wa man asani dakhala an-nar. Kush më ndjek mua dhe më pason mua, më bindet, ai do të futet në xhenet. E kush më kundërshton dhe bën të kundërt ata asaj që them unë, do të shkojë në xhenem. Pra nëse duam që temës së sotme t'i vëmë një titull, çfarë shpëton njeriu nga zjarri i xhenemit? Cilat janë gjërat që shpëton njeriu nga zjarri i xhenemit? Bindja ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam, zbatimi i porosive dhe i këshillave të tij, është garanci për xhenetin dhe garanci që njeriu nuk do ta shijojë zjarrin e xhenemit. Do të ndalemi inshallah taala me disa gjëra apo vepra apo punë të cilat janë përmendur nga profeti sallallahu alaihi wasallam, se kush i bën këto gjëra është i garantuar se nuk do ta fusë Zoti në zjarrin e xhenemit. Por duhet më pas parasysh që këto hadithe konsiderohen hadithet e shpresës. Tekstet shpresdhënse. Tekstet janë dy llojesh: tekste shpresdhënse dhe tekste friksuese, trishtuese. Asnjëherë nuk mund të merret një tekst, si më thënë, në vete, qoftë shpresdhënës, premtues, qoftë, si më thënë, trishtues apo friksues. Nuk lejohet me i marrë në vete, po ne i përmendim këto hadithe thjesht me tregu që xheneti fitohet dhe xhehenemi mund t'i shpëtosh. Pra xhenetin mund t'a fitosh dhe xhehenemit mund t'i shpëtosh. Është kollajshme inshallah taala, po thjesht njeriu duhet të jetë në vëmendje të vazhdueshme. Thjesht njeriu duhet të jetë gjithmonë i vëmendshëm. E nëse ndonjëherë rëshqet këmba e tij, duhet
të reflektoj dhe të pendohet më njëherë. Duhet të reflektoj dhe të pendohet më njëherë. Atëherë le të përmendim gjërat. E para gjë është Islami. Besimi, futja në Islam, deklarimi si musliman, është kaku më i rëndësishëm dhe kryesor që njeriu të shpëtoj nga zjarri i xhenemit. Çfarë do të thotë kjo? Mund të thotë në njëri se i bie që e ke hap shumë rrezën. Themi kjo nuk është një rrezë që është lënë dorë të njerëzve për ta hap apo për ta mbyll. Kjo është prej Zotit të Madh. Allahu xhelaluhu ka premtuar se e ka bërë xhenemin haram, xhenemit haram besimtarët musliman. Kush vdes si musliman, ky është kushti i vetëm. Kushti i vetëm është të vdesësh, pra të jetosh, të vdesësh si musliman. Po edhe po nuk jetove dhe udhëzohesh në fund të jetës, e rëndësishme është që kur të vi vdekja të dëgjej si musliman. Në momentin që vdekja të dëgjen si musliman, nuk i ke bosh shok Zotit, dhe vdes si besimtar, pra si musliman, me shpresë në Allahut ke plotësuar, si më thënë, kriterin kryesor. Po mira, ke thënë ti gjatë ligjëratave të mëhershme se njëri i cili ka gjunahe apo s'ka bërë detyrimin ndaj Zotit do ta vuajë në xhenem. Mund ta vuajë në xhenem, ashtu siç mund ta falë Zoti pa e futur fare në xhenem. A mund ta bëjë Zoti këtë punë vëllezën? Një njeri i cili thjesht është bërë musliman, e ka mush veten e tij me gjunahe dhe mëkate deri në fyt. Vdicë si musliman, a mund të fali këtë njëri Zotit? Pytje. Pa e fut në gjenem, pytje. Kjo është pytje për ju. Mund të fali Zotit njëri tjilë? Mund të fali. Ska të pa mundër për Zotin. Ska të pa mundër për Allahun. Mund të fali, po më mund të fali. Po si ka musika, por zot, mund të fali më dhe. Gjehenemi është ndorë të kujtë. Maro historia. Pronari i gjehenemit fut këtë dojnë të që e meriton dhe largonë dhe shpëton prej xhenemit këtë doj me mëshirën e ti. Si tha për atë rastin, e fitoj xhenetin pa i rënë Allahut as njëherë në sejdë. E fitoj xhenetin pa i rënë Allahut as njëherë në sejdë. Dikush, shef pejgamberin a.s. me një ekspedit luftarake duke shku për në luft. Edhe i thot, dua të bashkangjitem juve. I thot për pejgamberit sasem, nuk kemi nevoj. Nuk kemi nevoj. Për deri sa ti idhujtar, nuk kemi nevoj. Tha e qëfar duhet bëjt, tha që të bashkan gjitëm juve. Tha për pejgamberit sasem, duhet pranosh islamin. E tha, ç'është islamin. I tha për pejgamberit sasem, dëshmosh, dë besosh. Dhe e shpjegoj për pejgamberit sasem me punë minutash, sepse nuk ishte koha për të mulë me sqaru detajet. Thaj, po kjo që e ka shumë mirë, shumë e arsyeshme, prandaj tha unë dua të bëhem musliman. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, bismillah, u bë musliman. Edhe ju bashkan gjithë grupit. Me të mbaru ekspedita dhe po ndahesh e plaçka e luftës, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i kujtohet personin fjalë dhe i thot sahabeve, ku është filani? Thot, është ai atje, ishte ulë me inshallah dielli, i thon inshallah ju, shallah. Fjala shëllon do të thotë ku bjerë djeli, e lanë djeli dhe është a kulmin të cis. Edhe nga lodhe ishte unë me i shëllon djeli dhe po që të soshe. Ta pejgamberi sasem qoja këtë ati. Edhe e mera i plaçkën e luftës dhe e qonë ati. I thotë ky tani i thotë, po pse po kjo i thotë. Ky tani pytë, po kjo. I tha kjo është me që fitumë. Tani ndahet, që është fitu ndahet. Nuk e merë qeveria për vete, po ndahet popullit. Thaj, ma alahadat të baën tuke, tha po unë nuk të kam pasuar, thua i tha, profetit a.s. Se shkoj dikush të kynë, nuk erë dhe dirë. I thua i tha që unë nuk të kam djek për këtë gjë. Edhe e pytaj, po pse tha e ke ndjekë? Tha e kam ndjek tha që të mngulet një shtinz këtu, e të ndali këtu më tanë. Edhe kjo ja sjell haberin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndërkohë që pejgamberi sasem vazhdon të punën e ti, vjen një shtinz nga kambi armik, ishin nike ato,
ja shkep njënit në trumë atje, thot pa e gjuj një, se hum kemi. Edhe vjena e shtinza, mu këti, aty ku ishem shtetë në guër, i ngullet këto i del ma tanë. Edhe bje në vend. Tha pejgamberi sa sëlem, emma hadha, fa kad sadaka Allahe, fa sadaka hun. Këj tha, ishte i sinqerë dhe thatë bërtetën, e Allahu ja realizoi qëllimin dhe ja qoi në vend sinqeritetin e tij. Thojshin sahabët më mrapa, thojshin për këtë person, sahabi, ky quhet sahabi, e fitoi xhenetin pa i rënë Allahut asnjëherë në sejdë. E fitoi xhenetin pa i rënë Allahut asnjëherë në sejdë. Pra me kuptimin që sa do gjunahe që të boj njëriju, sa do mëkate që të boj njëriju, sa do që të nxi njëriju regjistrin e veprave të veta, në fund fare këto gjëra çfarë quhen? Gjunahe. Në fund fare si e kanë emrin? Krijim, krijes. Cilësia dhe atributi i faljes te Allahu është atribut i Zotit. Kështu që në momentin që përballet një atribut njerëzor, mëkatet tona, me atributin e Zotit që është falja e ti, kush e mund, kush triumfon, pa dyshim që atributi i Zotit mbi veprën e krijesës. Kështu që ka mundësi, ka mundësi. Mirë po ti ke thënë që njëri unë qofë se spastrohet me stacionet, dakor, në qofë se spastrohet, po stacioni i fundit i pastrimit, cili është mëshira e Zotit. Po, mund të kaploj një person mëshira e Zotit, spastrohet me të mia që bën, spastrohet me sprovat që kalon, spastrohet me fatkeqësitë që i bin, spastrohet me agoninë e vdekjes, nuk spastrohet me jetën e varrit, nuk pastrohet me sprovat e ditës gjykimit, nuk pastrohet, nuk e kap ndërmjetësimi pejgamberit, nuk e kap ndërmjetësimi me lajkeve, nuk e kap ndërmjetësimi besimtarëve, nuk mbetet vetëm një, cila është ajo? Mëshira e Zotit. Mund të kapi, po më vëlla, mund të kapi mëshira e Zotit, edhe e qonë qënit. O ma dhalika ala Allahi bi aziz, kjo nuk është e rënd, as e vështirë për Allahu, Xhelel Xhelaluhu. Po është edhe ajo mundësia tjetër që kemi thonë ne, Dhe ka shumë gjasa që të funksionoj ajo mundësia tjetër, po nuk përjashtohet që të funksionoj edhe kjo lloj mundësie. Pra e në dy alternativa, Zoti bën mrekulli, dhe Zoti i trajton njerëzit besimtar me drejtësi apo me mëshirë. Ha? Me mëshirë. Nuk i trajton Allahu besimtarët me drejtësi. Të tjerët, po. Qafirat, në të gjitha kategoritë e tyre, Allahu i trajton me drejtësinë e tij, siç e meritojnë. Madje edhe pak më shumë se sa drejtësia e tij. Sepse po të ishte puna e drejtësisë ti, në këtë botë ata nuk do të ushqeshin, nuk do të hanin, nuk do të pinin, nuk do të thithnin nga ajri i Zotit, nuk do të fitonin nga mishësitë e Zotit. Po i kam shiru në këtë botë, ndërsa në botën tjetër i trajton Allahu me drejtësinë e ti. Allahu Xhelel Xhelaluhu thotë në Kur'an, innel ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun la yasmauna hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Ata të cilët e pranuan fen dhe besimin islam më herët, pra në këtë botë, ata do të jenë larg xhehenemit, nuk e dëgjojnë gumëzhitjen e saj, dhe ata do të jenë në ato vende ku ka lumturi dhe kënaqësi të pakufishme përjetësisht. Për këtë arsye tha Zoti në Kur'an, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun zalika limen yasha. Allahu nuk e fal shirkun, idhujtarin, e çdo gjë tjetër përveç kësaj Allahu e fal. Tani a e fal më një herë, a e fal pak me vonesë mas një pastrimi të caktuar, kjo është punë e kujt? Kjo është punë e Allahut, kjo është punë e të madhit Zot dhe nuk na takon neve me u fut punë e Zotit. Prej gjërave të mrekullueshme dhe të bukura që ka Islami dhe që janë me shpresën e Zotit, prej sebepeve që
Allahu Xhelel Xhelaluhu e shpëton njeriu nga zjarri i xhenemit është shehadeti me sinqeritet, shehadeti me vërtetësi, shehadeti me përulje, shehadeti i cili, si që tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thot gjuha e ti dhe nënshtrohet para saj trupi i ti. Ai njeri që e thot me gjuhën e ti dhe qetësohet me të zemra e ti, gjuhë e qëfar është hadithi, qëfar thot? Lem të taamhu e nar. A keni gjuhë fjallën taam? Taam? Që do thot taam? Shqip. Ushqim. Për këtë arsye i thonë restorantit arabisht, si thonë? Matam. Thot, a i që e thot me gjuhën e ti dhe qetësohet me të shpirti i ti, nuk do ta ushqej këtë person zjarri xhenem. Hadithi tjetër thot, hadithi i njohur, hadithi që i tha pejgamberi sasem e Buhurerës, i tha, o e Buhurerë, tha, këtë takosh mas kopshtit, njoftoje se ai njëri besimtar ose besimtare që e thot fjallën la ilaha illallah me sinqeritet nga zemra e ti, Allahu do të afusin xhenet dhe do të shpëtoj nga zjarri i xhenemit. Tha e Buhurerë, o pejgamberi Zotit, mjepi shenjë, kush do të më besoj mu, kam gjuhë pejgamberin alisram të thonë kështu, kush do të më besoj? Tha pejgamberi sasem, merë tha sandalet e mija. Edhe i jep pejgamberi sasem e Buhurerë sandalet e tij. Pra që kur të fliste e Buhurerë, njerëzit kuptojnë se e Buhurerë nuk po e thot nga vetja e tij, ja sandalet e pejgamberit në dorën e tij. Pastaj e dini historinë dhe ngjarjen se si ka vazhduar dhe këtë takoj të parin Omerin radhiyallahu anhu. Fjalën e parë, thonë Omer, thonë ha. Ka thonë pejgamberi sasem, tha, kush e thot me sinqeritet fjalën la ilaha illallah, Allahu ta fusin xhenet dhe ta shpëtoi nga zjarri i xhenemit. Ta kush ta ka thon këtë? Pa pejgamberi alayhis salam. Si ta ka thon? Kështu pas si ta thash. Dhe ja ta ku i kam sandalet në dorë, argumenti. Mirë, ta hajde kthehemi edhe herë mbrapsht, shkojmë ke pejgamberi alayhis salam. Po shkon tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, tha pejgamberi Zot, a ti i ke thon? Tha po, unë i kam thon. Tha pejgamberi Zotit, njerëzit do të mbështeten ke kjo gjë. Pra do t'i japin vetës derën e shpresës. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e Buhurerë ndalo. Tani pyetje, kam një pyetje jashtë teme komplet. Pyetje jashtë temës tonë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i thot shko. Omeri e ndalon dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam miraton veprimin e Omerit dhe tërhiqet. Ka diçka këtu? Në pamjet të jashtme, duke si kur ka diçka që shkon. Sepse ai që i merr vendimet në fen ton, cili është pejgamberi sa sa pa Omeri? Pyetje. Pejgamberi sa sa. Në këtë rast mori çfarë? Mori mendimin e Omerit dhe ndaloi e Buhurerën. Çfarë përgjigje ka për këtë? Nëse dikush do ta thotë ty këtë gjallë, si do i përgjigjesh? Themi shumë e thjeshtë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka bërë këtë me urdhën e Zotit, jo nga vetja e tij, që të mbesi si argument. Për këtë arsye është e shkruajtur prej Allahut se do të takonte të parin person kë Omerin dhe do të kthehej mbrapsh. Amo ngjarja mbeti. Sepse vet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në situata të tjera e ka vepruar njësoj si sta kush Omeri, argumenti tha o Muadhi, tha, a e diti se kush është drejta e Zotit dhe e drejta e robit? Tha Allahu dhe i dërguar i ti e ditë më së miri. Tha e drejta e Zotit është që ta adhurojnë atë njerëzit pa i shoqëruar atij askënd. Ndërsa e drejta e robit është nëse vdes pa i shoqëruar Zotit askënd, Allahu do ta pusin në xhenet dhe do ta shpëtojë me zjarrin e xhenemit. Tha Muadhi, o pejgamberi Zotit, a dal dhe ta përhap? Tha jo, se njerëzit do të mbështeten ke kjo fjalë. Muadhi nuk e ka thonë këtë gjë, nuk e ka tregu. Mirë po ngjarja mbeti, nga e morën vesh ne në shtratin e vdekjes.
i kujtohet Muadhit ngjarja dhe ju thot njerëzve, kështu, kështu, kështu ka ndodhur. Thot haddethe biha Muadh qable mautihi takhawufan. Tha tregoi Muadhi para vdekjes këtë ngjarje se kishte frikë se mos shkruhet për atyre që ka fshehë diturinë. A mund ngjarja mbeti? Edhe kjo ngjarja mbeti, edhe ngjarjet tjera ngjashme kanë mbet që ne duhet kuptojmë, që thënja e fjalës la ilaha illallah me sinqeritet, me pastërti, me vërtetësi që buron nga zemra dhe shpirti, me qetësi, watma'anna biha qalbuhu. Pra e thot njeriu duke qenë i dorzuar dhe krejtësisht i qetë. Allahu xhelal xhelalu do t'ja bëj haram xhenem, do ta ndaloj Zoti këtë njeri nga zjarri i xhenemit. Thot po ktheheshim, thot ka disa transmetime, thot po ktheheshim, thot nga një ekspeditë me pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Dhe rruga e gjatë në mes shkretirës të njerëzit po vuanin dhe fillun të përpërliten për uj. Pra nuk e kishin problemin as gjithë tjetër, vetëm se tek uj. Thot dhe i tregojnë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tha pejgamberi sasë më mblidhni enët dhe caliqet dhe i mblodhën, ja solën për para. Dhe pejgamberi sasë futi durët në njërën prej më të madhëve enë që ata kishin me vete, thot dhe filloi uri të buronte mes gishtave të pejgamberit alayhis salam si çezme. Dhe fillun njerëzit të mbushnin enët dhe caliqet e tyre. Ju thotë pejgamberi se pini, ngopuni dhe pastaj mbushni çka keni me vete. Dhe kështu mbaron gjitha, mbaron gjithë. Edhe pejgamberi se pastaj piu vet. Me të mbaru kjo, tha pejgamberi sallallahu alajhi, kjo është interesante. Tha, eshhedu en la ilaha illallah wa anna muhammeden rasulullah. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka zot që meriton të jetë zot e të adhurohet si zot askush përveç Allahut, dhe se Muhamedi po bën shahadet për vete, është i dërguar i Allahut. Pastaj tha, shif transmetimet, thot nuk ka njeri, një nga transmetimet, sepse kjo ka ndodhë disa herë gjatë udhëtimit, se udhëtimi ka qenë i gjatë dhe kjo histori është përsëri disa herë. Pra ka ndalu në filan vend e njëta gjë, ka ndalu filan vend e njëta. Për këtë arsye konsiderohet hadithi i daljes së ujit nga mesi i gishtave, mes gishtave të pejgamberit sasem, prej haditheve mrekulli e përsëritur, se ka mrekulli që janë thonë pejgamberit sasem dhe janë përsëritur. Kjo është një prej mrekullive të përsëritura. Thot një nga transmetimet kur kanë ndalu një herë ka thënë nuk ka njeri që e takon Allahun me këtë fjalë duke e besuar atë që thot. Vetëm se Allahu xhelal xhelaluhu, ta them arabisht hajabahu, të thotë fjala hijab, mbroj, perde, pengesë, vetëm se Allahu do ta mbroj nga zjarri i xhehenemit. Hadithi pak më poshtë thot kur është përsërit, e ka përsërit të njëjtën fjalë dhe ka thënë ala ma kane min amelin, thot çfarëdo që të ketë bë, çfarëdo që të ketë bërë, prej të mirave që mund të jenë pak apo prej gjunoveve që mund të jenë shumë. Thot hadithi tjetër, pra kur ka ndodhur herë tjetër, thot e adhahu Allah minë nërë, do të mbroj Allahu nga zjarë. Hadithi tjetër, i të njëtës histori, që është përsërit, sa dikan min kalbihi, që e ka thonë me sinceritet nga zemra e ti. Thot, transmitimi tjetër, thot, khala'ahu minë nërë, thot, jo, kjo është hadith tjetër, thot, me ndëkhalë lë kabre, gjojni këta, من دخل القبر بلا إله إلا الله خلعه من النار. Kush futet në varr me fjalën la ilaha illallah, pra e ka dorzu shpirtin duke qenë besimtar në këtë fjalë, خلعه من النار, do ta shkuli, do ta heqi nga zjarri i xhehenemit. Dhe transmetimi i fundit i ngjarjeve të para thotë thot harremahu ala nar wa aujabahu al janna, do t'ja bëj haram
Zoti xhenemin e do t'ja obligoj xhenetin. Elhamdulillah, do më thonë mëshira e Zotit është e madhe dhe mirësia e Zotit është e madhe, po puna është me inet kësaj fjale o vlezën, besnik deri në vdekje. Me inet kësaj fjale, besnik dhe pa u luhat deri në vdekje, dhe se besimtari nuk duhet ta humbi kurrë shpresën nga Zoti i Madh. Asnjëherë, çado që ti ndodhi në jetë, sido që ti shkojnë punët në jetë, një besimtar i vërtet nuk e humb shpresën nga i Madhi Zot. Dhe ti ke argumenta sa të dush nga feja e Zotit që të tregojnë dhe na bën të kuptojmë se mëshira e Zotit nuk i njeh limitet. Për këtë arsye pejgamberi sa më than hadithin e sakt, Zoti mbi arsh ka një libër në të cilin është shkruar një libër, ama ky libër ka vetëm një fjalë mrena. Rahmeti sabaqat ghadabi, mëshira ime e ka kapluar, e ka mundur, ka triumfuar ndaj hidhërimit tim. Zoti na trajtoft me mëshirë dhe jo ashtu siç jemi ne. Amin. Për këtyre gjërave të bukura që janë përmend si shkaqje të forta që njeriu në shpëtojnë nga zjarri i xhenemit është muhabbetullahi wa rasulihi, dashuria për Allahun dhe për pejgamberin alayhi salatu wasalam. Dhe hadithet për këtë janë të shumta. Hadithet për këtë janë të shumta, si një dashuri e sinqert për Allahun dhe për pejgamberin alayhi salatu wasalam është një nga shkaqjet kryesore që njeriu të shpëtojë nga zjarri i xhenemit. Po pse? Dy arsye. Arsyeja e parë, njeriu do të jetë ditën e kiametit me atë që e ka dasht. E nëse njeriu ka dasht pejgamberin alayhis salam, pejgamberi sa më ku e ka vendin? Në xhenet, mbaroi historia. Kaq është. Tani dashuria ndaj pejgamberit sa më si është, kjo është pastaj meselë tjetër, temë tjetër, po ka të bëjë shumë kjo punë. Si i tha, o Muhammed, i tha sallallahu alaihi wasallam, kur do të bëhet kiameti? I tha pejgamberi sa, po ti tha, çka ke përgatitur që po e bën këtë pyetje? Tha ti sikur i ra të fikt, sikur i ra pika. Sa i boni pyetje tjetër, ky i dha përgjigje tjetër sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ai u ftjellu dhe tha, ma adetu laha kethira salati o som. Tha, gjo, sa ishte beduin, nuk ishte ai të lutëm falë e kështu mua betesh. Tha, gjo, i tha, nuk është se kam përgatit për atë dit shumë namaz dhe shumë agjerim, po kam përgatit dhe i gjë tjetër. Tha, qfar? Dashurin e Allahut dhe dashurin e pejgamberit alayhis salam. E du Allahun dhe e du pejgamberin alayhis salam. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, duke e lënë këtë njeri në sinqeritetin e tij, a ka thonë vërtetën apo jo? Tha, el mar'u ma'a man ahab. Njeriu do të jetë me atë që ka dasht. Pra nëse je i sinqert, je në rregull. Njeriu do të jetë me atë që e ka dasht në këtë botë. Ka thënë Enes ibn Malik radiallahu anhu, transmetuesi i këtij hadithi, pasha Allahun, gëzimi më i madh mbas pranimit të Islamit ka qenë kjo fjalë që e kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Si më thon, kam pas dy gëzime në jetë, thot Enes ibn Malik. Gëzimi i parë kur kam pranuar Islamin dhe gëzimi i dytë kur kam dëgjuar këtë fjalë nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sepse konsiderohet prej haditheve më të forta dhe më të mëdha shpresdhënëse. Për këtyn gjonave që e ruajn njeriu nga zjarri i xhenemit është dhënja e sadakas. Dhe për sadakan ka shumë argumente të qarta që tregojnë se dhënja e sadakas shuan hidhërimin e Zotit dhe shuan e fik zjarrin e xhenemit. Sadakatu tutfi'u ghadab ar-rabb. Sadakaja e fshin e shuan hidhërimin e Zotit. Hadithi tjetër, tutfi'u an-nar, e shuan zjarrin e xhenemit. Për këtyre gjërave të bukura të mrekullueshme që ka Islami është adhurimi që ne do të futemi inshallah taala tani në këtë muaj, pra nga fundi i marsit, agjërimi. As-sawmu
xhunnetun, agjërimi është mburoj, mburoj nga xhehenemi dhe mburoj nga punët e fëlliqura dhe të shëmtuara. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka konsideruar agjërimin prej veprave, si më thonë që nëse besimtari e bën, me shpresën e Zotit janë shpresë për të që ky njeri do të largohet nga zjarri i xhehenemit. Çdo natë prej netëve të Ramazanit, Zoti i Madh çregjistron emra njerëzish nga regjistrat e zjarrit të xhehenemit. Çdo natë, ndërsa nata më e madhe që ose që më së shumti çregjistrohen njerëzit nga emrat e xhehenemlive, është nata e fundit e Ramazanit, siç ndodh në këtë botë që rroga zakonisht jepet në fund të muajit. Kështu ndodh edhe me besimtarët musliman natën e fundit të Ramazanit. Nëse dikujt nuk i është çregjistruar emri natën e parë, 2, 3, 4, 5, 6, 20, 26, 26, i çregjistrohet me shpresën e Allahut natën e fundit të Ramazanit. Dgjojeni këtë hadith interesant që pejgamberi sa se thot: men erade an yuzahzaha anin nari wa yadkhul al janna, kush dëshiron për jush që të shpëtoj nga zjarri i xhenemit dhe të ketë sigurt xhenetin, fal ta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawm al akhir wa liyati ila an nas bima yuhibbu an yu'ta ilay, kush dëshiron thot të ketë të shpëtoj prej zjarrit xhenemit dhe të ketë sigur xhenetin, le ta gjej vdekja si besimtar në Allahun dhe në botën tjetër, kushti i parë, dhe të jetë gjatë jetës ose që të sillet gjatë jetës me njerëzit si çdo ai të sillet njerëzit me të. Pra besimtar, kushti i parë, kushti i dytë që sillet me njerëzit si çdo ai që njerëzit sillen me të. Njerëzit luajnë me dy standarde. Kur sillen njerëzit me të, do që ta nderojnë, ta respektojnë, ta vlerësojnë, ti flasin mirë, ti flasin ëmël, ti abin ëmël, ëmël butë butë ku dëgjon etj etj. Kur ky sillet i humb këto lloj kriterësh dhe ka standard tjetër. Siç e tha Zoti në Kur'an, kur foli për ata që hajnë dhe mangësojnë në peshë: ojlu lil mutaffifina alladhina idha ktalu ala nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yakhsirun. Mirë për ata të cilët mashtrojnë në shitblerje, kur ata marrin prej të tjerëve e dun hakun e tyre të korrekt, dun korrektësi. Ndërsa kur ata shesin ose kur ata u shesin të tjerëve, ata mangësojnë ose në peshë ose në matje. Pra njëri është i çuditshëm, loz me dy standarde. Për gjërat e bukura dhe të lehta që me shpresën e Zotit i ka bërë Zoti sebeb që njëri të shpëtohet nga zjarri i xhenemit, është një lutje që bëhet, si më thonë, si rallëherë lutjet dhe dhikret në Islam. Dhikret në Islam përgjithësi janë dhikr tresh dhe tek. Kurse ky është një dhikr që bëhet katër çift. Pra është për dhikrave të rallë që bohen në qift. Pa ka dhikra në Islam që bohen qift. Në përgjithësi dhikrat bohen tek. Tha pejgamberi sa se kush thot në mëngjes: Allahume inni azbahtu u shhiduke, u shhiduha me lete arshike, u me laike teke, u gjemija khalqike, enneke ent Allahu, la ilaha illa ent, wahdeke la sharike lek, wa anna Muhammeden abduka wa rasulu. A'taqa Allahu ruba'ahu minan nar. Thot, kush gdhin në gjest dhe thot: o Allah, o Zot, unë gdhiva sot. Dhe po gdhi duke dëshmuar se ti e Allahu, Zoti i vetëm i vërtet dhe meritor për të adhuruar. Nuk ka Zot tjetër përveç te, o Allah, një i vetëm pa shok. Unë për këto, Zot, bëj dëshmitar ty, mbarësit e arshit, me lajket dhe gjithë krijesat, se ti je i vetmi Zot.
që meriton të adhurohet, pa shok. Kur e thot thot herën e parë, çerekun e tij Zoti e shpëton nga xhehenemi. Kur e thot për herën e dytë, gjysmën e tij. Kur e thot për herë tretë, tre çerekun e tij. Kur e thot për herë katërt, gjithë personin Zoti e shpëton nga zjarri i xhehenemit. E keni tek librin buroja e muslimanit, pra atë që nuk e ka mësua akoma. Për gjërat e bukura dhe interesante që janë prej sebepeve dhe themi që shpëtoj njëriju nga zjarri i xhehenemit, është lutja e njëriju tre herë në ditë minimalisht dhe mesatarisht 7 herë në ditë lutje për xhehenemin, lutje drejt për drejt për xhehenemin. Kush i lutet Zotit 3 herë në ditë, o Zot më ruaj nga zjarri i xhehenemit, Allahumma inni a'udhu bika minan nar, transmetimi tjetër thot 7 herë, vetëm se Zoti i madh do ta ruaj nga zjarri i xhehenemit. Transmetimi tjetër thot, do të thot zjarri i xhehenemit, o Allahu Zot, ruaje këtë njeri prej meje. A është e vështirë për të thonë? Jo. Po ku është problemi? Ne neglizhojmë. Ky është problemi. Ne hutohemi. Allahumma inni a'udhu bika minan nar. O Zot, më ruaj prej zjarrit të xhenemit. O Zot, më mbro nga zjarri i xhenemit. Lutje speciale, jo ajo që bëjmë ne në namaz. Kjo është, ajo që bëjmë ne në namaz është muhabet tjetër. Kurse kjo është me e thonë me këtë qëllim. Me e thonë me qëllimin që të flasi xhehenemi në emrin tat. Dhe thotë, o Allah o Zot, ruaje këtë person nga zjarri i xhehenemit. Ruaje o Zot prej meje. La ilaha illallah. E ke parasysh ti me të vu Zotin në shërbim xhehenemit. Me të vu Allahun në shërbim zjarrin e xhehenemit. Prej gjonave që janë prej veprave që shpëtojnë njeriu nga zjarri i xhehenemit është falja e 4 rekateve namaz. Para dreke dhe mas dreke, mas farzit, pra para farzit dhe mas farzit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë hadithin e sakt, ai njeri që fal 4 rekat para farzit drekës dhe 4 rekat mbas farzit të drekës, harramahu Allahu ala nar. Allahu do t'ja bëj haram trupin e tij zjarrit të xhenemit. Allahu do t'ja bëj haram trupin e tij zjarrit të xhehenemit. Bëhet fjalë gjithmonë për atë ditë. Jo për gjithmonë, bëhet fjalë vetëm për atë ditë. Për gjërave gjithashtu që ka përmend pejgamberi sa më është pra për haditheve të sakta që flasin për thot dy lloj njerëzish ose dy kategori njerëzish, se lloj përdoret më shumë përsendet kategori njerëzish. Thot, ajnani lem të mesuhu man naru kat. Dy palë sy, s'ka për t'i prek kur zjarë i xhehenemit. Kur thua dy palë sy, nuk ka përqëllim vetëm syt, ka përqëllim kategorin njerëzish, dy kategori njerëzish. S'ka për t'i prek kur zjarë i xhehenemit. Thot, ajnun beket min khashjet illa, u ajnun batët tahrusu. Thot, ato sy që qajnë për i frikës ndaj Zotit, dhe ato sy që e kalojnë natën në vrojtim të llogoreve apo të pritave, pra kur bëhet fjalë për interesat e islamit dhe të muslimanëve, ai e kalon natën në llogore apo duke vrojtuar. Thot, këto dy kategori sysh nuk i prek kur zjarri i xhehenemit, pra këto dy kategori njerëzish. Për gjërave interesante që janë përmendur në hadithet e pejgamberit alayhis salam është lirimi i robit. Kush bëhet sebeb thot për lirimin e një robi, pra me nxjerr njëri nga sklavëria, nga robëria në liri, që mos të ketë detyrime ndaj askujt, thot Allahu Jalla Jalaluhu a'taqahu li kulli irbetin minhu minan nari irbeten irbe. Thot, Allahu për çdo gjymtyr të personit që ka liru, i liron ati gjymtyrët nga zjarri i xhehenemit. Prej gjërave interesante, gjithashtu është
mbrojtja e muslimanit në mungesën e ti. Po pse në munges ti, pse kur është prezent? Po kur është prezent, mund të mbrosh sepse është personi prezent, ose personi mbron veten. Po thot, kush mbron dignitetin e vllajt të ti, mbas shpinës ti, pra në munges të ti. Thot, pejgamberi sa sem, ka në haqqan ala Allah en yu'tiqahu minan nar. Zoti ja ka bërë obligim vetes që këtë njëri ta shpëtoj, ta liroj nga zjarri i xhenemit. Që të më thonë, me i dalë mbrojtje, vllajt, besimtar, në munges të ti. Se që ndonë munges të personit, o për shtaten bashkë bizedusit me folësin, ose Zot në ruj edhe mund t'japin drejtë. Ah, po pra po, subhanallah. Fjala jote, po pra po, subhanallah, do të thotë që ti ja ke mbështet çka ka thonë ai dhe ti je njësoj si ai. Minimale që duhet bëj muslimani në situata të tilla është vërtetimi në moment. Minimalja. Thot po priti sekond si theti kështu. Alo vlla. Kështu kështu është duke thonë filoni për ty aty në sy. Filoni, jemi ulë me të në tavolinë. Kështu po thot për ty. Kjo është e vërteta dhe më minimalja që mund bëj për ndryshe je ortak. Heshtja jote, miratimi jot në heshtje, dëgjimi jot në heshtje, dhe më thonë se ai nëse nuk është me drejtën dhe nuk është duke thonë vërtetën, që edhe si kur ti ishte nuk pon me thonë në munges të dikuit, ty të bën ortak Allahu në rrëmi. Prej gjërave interesante që ka përmend pejgamberi sa them është dhe çdo lloj temperature që kalon njeriu në jetën e kësaj bote. Al huma lil mu'min hadduhu min an-nar fi dunya. Thot kur njeriu në kap temperatura, faktikisht është duke e pastruar Zoti nga zjarri i xhenemit. Për këtë arsye thoshin të moçmit kur i kapte temperatura merhaba, mirë se erdhe. Sepse e dishin që Zoti i Madh po i pastron. Për gjërave interesante të përmendura në hadithet e pejgamberit alayhi salatu selam tha hal adullukum ala man tahrumu alayhi an-nar wa yuhramuna ala an-nar, aty tregoj për ata njerëz që ju është ndaluar futja në xhehenem dhe xhehenemi është bërë haram për ta. Than po si jo o i dërguar i Allahut. Tha, li kulli hejjinin, lejjinin, sehlin. Për çdo të but, për çdo një që është i but, elastik, edhe i leht. Pra më kuptim nuk rënon asë kën. Alhamdulillah, kështu duhet jetë faktikisht muslimani. Prej gjërave interesante që janë përmend hadith për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, është hadithi i një beduini, i cili vjen tek pejgamberi alayhi salatu selam dhe e pyeti. Tha, sa herë duhet falem? I tha pejgamberi sa sem 5 herë në ditë. Tha mirë, do të falem 5 herë në ditë, po nuk do të shtoj asnjë gjë. Tha, sa duhet më agjëru? Tha, duhet më agjëru 1 muaj. Mirë, tha, do të agjëroj, e nuk do të agjëroj gjë tjetër. Tha, nëse i bëj këto, tha pejgamberi sa sem, nëse e bën këto, ti fiton xhenetin dhe shpëton nga zjarri i xhenemit. E mirë, tha, kështu do të bëj, edhe iku. Tha pejgamberi sa sem, nëse i përmbahet e ka fitu xhenetin dhe ka shpëtu për zjarri i xhenemit, nëse i përmbahet. Në një ditë tjetër, tha, nëse doni me pa një nga banorët e xhenetit që ecën në këtë botë është ky burri, sepse pejgamberi sa sem i erdhi shpallja nga Zoti që ky ishte me të vërtetën, po thoshte të vërtetën. Prej gjërave të bukura që janë përmendur në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edukimi i vajzës me islam, me besim, derisa të martohet. Po pse i çunave? Muhabeti me çunat është më ndryshe, ka natyrë tjetër,
është më i menaxhueshëm nga ana e prindit. Sa vajza është natyrë tjetër, ka nevojë për kujdes ndryshe. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kush kujdeset për edukimin e tre vajzave në besim, në iman, derisa të arrijnë moshën e pubertetit dhe derisa të martohej, do të jenë për të perde dhe pengesë nga zjarri i xhenemit. I than po dy, tha edhe dy. Këtë arsye, kur bota njoni me tre vajza, i thamë unë, mashallah, vllaj, ha, thote, e pas ke realizua ditin, mashallah, sa ditë, thotë tre, shë që ti e në regullë, thamë. Po në që se më shumë se tre, ashtë minimalja, treshi. Dyshi është minimalja, pas taj sa më shumë të shkoj, më shumë, aqë më mirë është. Thotë, për gjërave interesante që shpëtoj një jun nga zjarri i xhehenemit, është dhikri. Gjojnë këta atit interesant. Thot, ma amile ademijun min amelin, en gja lehu min adhabillah, min dhikri lahi azze wa gjell. Ska bërë njëju në këtë bot, në një pun që është më shpezdhënse për ta shpëtuar atë nga dënimi i Zotit, si përmendja e Zotit, subhanallah. Si përmendja e Zotit s'ka nevoj për abdes, s'ka nevoj për kible, s'ka nevoj je me gusël, pa gusël, s'ka lidhje fare për mend e Zotin, subhanallah, subhanallah. Thot, el baqiyatu salihat, fjalët, subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Një ditë, pejgamberi a.s. ju thot shokëve të ti, gjoj e këtë, sa është e bukur, merë një armët, merë një mburojat, ato thonë, pejgamberi Zotë, pse ka luftë, se kur thuhet merrni armët, merrni mburojat, do të thotë se po ndodh diçka e papritur. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thanë ata, "A min aduwwin qad hadar?" Thanë ata, "Pse prezantoi armiku?" Ka la junnatakum minan nar. Tha jo. Armët që ju mbrojnë nga zjarri i xhenemit. Thanë pejgamberi Zotit, "Cilat janë ato armë?" Subhanallahu tha. Elhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Këto quhen ndryshe el baqiyatu as-salihat, që Zoti i ka përmend ku, në cilën sure? Surën el-Kahf. Ka thënë Zoti në Kur'an, "Wal baqiyatu as-salihatu khayrun 'inda rabbika thawaban wa khayrun amala." I ka thujt Zoti këto katër fjali, i ka thujt Zoti el baqiyat as-salihat. El baqiyatu salihat, po ta përkëthej shqip, fjalët që mbeten, fjalët e mira që mbeten dhe nuk fshihen kurrë. Fjalët e mira që mbeten dhe nuk fshihen kurrë. Pra këto fjalë që ti i thu, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, mbeten, nuk fshihen. Nuk ka gjë që i fshin deri ditë kiametit dhe përsëriten, edhe pse ti ndoshta nuk je në këtë botë. Prej gjonave të bukur që ka përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam janë pesë vaktet. Argumenti, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, khamsu salawatin katabahunna Allah ala al-abdi fil yawmi wal layla. Faman addahunna bihaqqihinna kunna lahu najatan wa burhanan yawm al-qiyamah. Pes namazën ditë, kush i falë mirë, regullisht duke a dhenë hakun, do tjenë për të besë e Zotit dhe shpëtim ditën e kiametit. Prej gjërave të bukura transmituara, është hadithi i Muadhit, është pak hadithi i gjatë, po mirë është që me e lexu vazhdimisht këtë hadith. Thotë, po ktheheshi me pejgamberin sasem, dhe e pyeta, o pejgamberi Zotit, më trego diçka që më futë në xhenet, dhe më shpëton nga zjarri i xhenemit. Tha pejgamberi sasem, ke pyet për gjë të madhe shumë. Ti me vërtet po bën një pyetje, por kjo është me fitu xhenetin dhe më shpëtu për xhenemin. Tha pejgamberi sasem, është e madhe si pyetja dhe e rond, po Zoti ja lehtëson çdo kujt që i do të mirën. Pastaj tha, adhuroj Allahun një të vetëm, pa i shoqëruar atij askën, fal namazin, rregullisht jep zekatin, agjër Ramazanin, bëj haxhin, qofse ke mundësi.
Pastaj i tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, a të tregoj tha se cilat janë dyert e mirësisë? Tha po pejgamberi i Zotit, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, as-sawmu junna, agjërimi është mburoj nga zjarri i xhenemit, o sadakatu burhan, sadakaja është argument dhe dritë. O salatu rëgjuli bilejl, dhe namazi njëjut natën, pastaj ledzoj pejgamberi sasën fjallën e Zotit, të të gjafa gjunubuhum anil medajë, jetë unë e rabbehum, khaufen wa tamaa, wa mimma rëzaknahum, jën fikun, felata anemu nefsum ma ukhfielahum min kurreti ajun, gjezaën bima kanu i amelun. Zotit, subhanallah, në këta jetë kuranorë në surën sejde, si kur të ka dhën filmin për para, sikur ta jep ta paraqes sikur e duke pa, thot te tajafa junubuhum anil madajii, trupat e tyre largohen nga shtretrit natën dhe i luten Zotit me frikë e me shpresë, dhe prej të mirave që ju ka dhënë Zoti ata japin. Askush nuk e di se çfarë ka përgatitur Allahu për këta, për këtë kategori, pra si surprizë ditën e kiametit. Merrem mend me të bëj Zoti surprizë. Me tonë dikush, kam i surpriz për ty, trinë me një aty se surpriz. Si dhe qopë surpriza, qëfar do të thotë fjallë surpriz? Që mund të menër se qarë është, apo se menon do të? Pse që uatë surpriz? Sepse ti nuk e menon se qarë mund tjetë. E nëse ti që unë surpriz, diçka që të vjenë për një jutë, se menon do se qarë mund tjetë. Se nëse ti e di për shumë që personi, dhe themi ka, të shitë të celularës, thotë do të bëj një surpriz. Shkon nga shkon me një, kur shkon? Këtë celularë nuk është në gjatë çuditshme. A mund qëse i personi ka shumë versione, thot do të bëjë surpriz, trit meni aty. Po kur është Zoti i gjithësisaj që do më të bëjë surpriz, subhanallahu. Pastaj i tha, a të tregoj i tha, se çfarë i runë gjitha këto, pra çfarë të runë namazin, të uhidin, çfarë të runë agjërimin, çfarë të runë haxhin, çfarë të runë zekatin, çfarë të runë namazin e natës, çfarë të runë agjërimin na file, çfarë të runë sadakan na file. Tha po, pa trego, tha ruj gjuhën. Dhe kapi pejgamberi sasën, gjuhën e ti. Tha o pejgamberi Zotit, po pse qarë flasim ne, do t'japim llogari për të? Tha, mos të pastë nëna, o mua, një lutje, jo i qëllim, jo mallkim, po e thoshin në arab me kuptimin që me zgjudika. A nuk e din ti, se mësë shumë ti njerëzit i zhytë në xhehenem, zvarë për ftyrash, e korrura e gjuhëve të tyre? Pra kjo ditë, hadithi Muadhit, pra është një përgjigje se si fitohet xheneti dhe si shpëtohet nga zjarri i xhehenemit. I dërguari Allahut sallallahu alajhi wasallam në një hadith tjetër ka thënë: "Thalathun yuhramuna 'ala an-nar." Tre kategori njerëzish xhehenemi i ka haram. Ja, sekond. Thotë jo hramuna alë nërë, i bëhen haram gjehenemit, jo tre, s'ka tre, se numri tre që ka renditja. Jo hramuna alë nëri, me një qëte ma, thot, i bëhet haram gjehenemi, kush bashkon tre gjëra, po, me një qëte ma fihi thelath, kush bashkon tre gjëra, kush arrin të realizoj një tre gjëra, i bëhet haram gjehenemi. Hubba Allahi, më falë, imanun billa, besimin Allah, hubba Allah, dashuria për Allahun, wa en julka finnar, e jahterik, e habbu i lehi mima en një ude i lelkufër, dhe që të hidhet në zjarë digjet, është më dashu për të, se sa të kthehet edhe njerë, si jo besimtar. Besimin Zot, dashuria për Allahun, dhe urejtja e këthimit në mos besim, si që ure njëriju në këtë bot hedhje në zjarë. Normal që kjo është përmend dhe një form tjetër, po kjo është. Kanë betur edhe tre copë, thotë në hadith, lenjeli gjennare e hadun salle kable të loj shemsi vë kable gurubiha. Allahu s'ka për ta fut len, fjala len, në gjuhën arabe në kupton kur s'mund të ndodhi. Len, kur nuk mund të ndodhi. Pra nuk
kur nuk më ndodhi që Zotit futin gjenem, një njeri i cili fal para lindes djelit namazin e caktuar dhe para perëndimit të djelit namazin e caktuar. Për çfarë bëhet fjalë? Për sabahun edhe për ikindin. Tjetra thot, kush falet me xhamat, ajde, se i kam prur qëllimisht kështu duke i rënuar gjonat, e fillova me atë të parën fare që ishte e ke xhenetin xhep, e ke shpëtuar për xhenem, tani jam tu rënu punën. Thot, kush i falet Zotit me xhamat, kushti i parë, 40 ditë, kushti i dytë, duke arritur tek birën fillestar me imamin, kushti i tretë, që do të të fjala tek birën fillestar, me njerë mas imamit, thot imamit, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Qofë se ti, thua Allahu Ekber, mas i ke bo mizvakun, mas i ke thonë këti, si di që i konë për para, se imamit tha Allahu Ekber, ti e të i thonë ti, a, i të parë, i të se, imami është kota, këmëton, ti mashallah, dreto safin, regullo safin, ka njërë si u humë të këbiri filestarë, kotë. Namazin synet, besimtari është këput për shkak të këbiri filestarë. Ti mund të kesh gjemotin 300 vetat në gjami, ju ikë të këbiri filestarë, së rindu morë me njënë tjetërin, i qik komët vlaj, kjo tjetëri, i qik ne vlaj, pu që i qik, dhe dhe ke safi tjetër, dhe i kini kom pashkoni, po qërë kje, o, vlati ke të këpirin filestar, në islam shkëputet namazi sunet, këputet, pam, për të kap të këpirin filestar, i të falë sunet të sabaut, u thiri ka mendi këputet, i të falë sunet të dregës, u thiri ka mendi këputet, në qofë se ti s'kap të këpirin filestar. Të këpirin filestar, do më thonë me e kap, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Po e kapën El Fatiha, po e kapën Ruku, selam aleikum, filloi 40 shën prap nga fillimi. Filloi 40 shën prap nga fillimi. 40 ditë, 5 vaktet, me xhamat, me tekbirin fillestar, Zoti thot i jep atij dy garanci. 1. Se është i shpëtuar nga zjarri i xhenemit. 2. Se nuk është hipokrit. Thot në njënë, po që ka e letë kjo punë, hajde pra bismillah. Nëse është e letë, hajde, bismillah, filloje. E para fundit, atë njëri që e sprovon Zotin me 3 fëmijë dhe një hadith tjetër 2 fëmijë i vdesin dhe duron. Duron. Nuk thot diçka që hidhron Zotin e ti. Allahu Xhele Xhelalu do t'i bëj shkak që ky njeri të shpëtoj nga zjarri i xhenemit. Dhe e fundit, kush e thot fjalën La ilaha illallah, para se me dhonë shpirt, në momentet e fundit tjetës, pra ndahet nga kjo botë, për në botën tjetër, duke thonë La ilaha illallah, ky njeri e ka të sigur xhenetin, qarë do që të këtë bërë. Kësë ka lidhje mas një kategori nga ato që kemi përmen. Kësë ka lidhje mas një kategori nga ato që kemi përmen. Kujtë ja mundëson Allahu që shpërnguljen dhe daljen nga kjo bot dhe futjen në botën tjetër ta ketë me fjallën La ilaha illallah dhe jep shpirë e funit gjë që thot nga kjo bot La ilaha illallah, ky njeri do tjetë për banorëve të xhenetit. Allahu na bof për këtyn e njerëzve. Amin. Zoti ju shpërbleft. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa atubu ilayk.